mik direkt ministrin dhe ministri e zgjidh. Kreu i Agjencisë Europiane të Kufive identifikon rrugën e re të klandestinëve nga Shqipëria drejt BE-s, e cila nis nga Greqia. Në 24 orë të fundit kapen 5 refugjat nga Siria dhe Iraku. Qeveria po finalizon skemën e re të taksës për rrugën e Kombit me reduktim të tarifës për banorët e zonës. Prezantimi pritet bëhet javën e ardhshme nga kryeministri. Kreu i Forca Italias Berlusconi deklarohet kundër koalicionit që formoi qeverinë e re, nuk ka votën e qytetarëve italianë. Moneda europiane vijon rënje në tregun shqiptar. Sipas Bankës së Shqipërisë, të shtunën 1 euro u këmbye me 125.4 lekë. Trajneri i kombëtares Cristian Panucci flet para ndeshjes me Ukrainën, pres reagim nga futbollistët në fushë, nuk do të lejojnë përsëritjen e humbjes së shëmtuar me Kosovën. Të nderuar shikues, mirëmbrëma, mirë se vini në edicionin qendror të lajmeve këtu në ekranin e Ora News. Drejtori i Frontex, Agjencisë Europiane të Kufive, në një intervistë të dhënë për media gjermane, thotë se është identifikuar një rrugë e re për nga kalojnë emigrantët e paligjshëm. Fabrizio Legheri shpreh se rruga bregdetare e Ballkanit nis nga Greqia Veriore përmes Shqipërisë dhe Malit të Zi për të shkuar më pas në vendet e BE-s. Drejtori i Agjencisë Europiane të Kufive, njohur si Frontex, konfirmon faktin se Shqipëria ka hyrë në listën e shteteve nga të cilat kalojnë emigrantët e paligjshëm. Në një intervistë për Spiegel Online, Fabrizio Legheri tha se në pjesën e Greqisë Veriore në kufi me Shqipërinë, për herë të parë do të vendosen 45 oficerë të Frontex me qëllim parandalimin e fluksit të emigrantëve. Ai shton se është identifikuar një rrugë e re që po ndjekin refugjatët nga Greqia Veriore përmes Shqipërisë dhe Malit të Zi nëpërmjet Bosnjë-Hercegovinës, Kroacisë dhe Serbisë. Në gjuhën teknike të ekspertëve ajo quhet rruga bregdetare e Ballkanit. Ky fakt është theksuar para pak ditësh edhe nga kryeministri Edi Rama. Në janar-maj deri tani që flasim, numri i tyre është 2311. Më 30 maj, një komisioner i lartë i OKB-s për refugjatët ka konfirmuar shqetësimin e Ramës, duke u shprehur se në Shqipëri, përgjatë muajve të parë të këtij viti, janë ndaluar rreth 2000 emigrantë, ndërsa në Malin e Zi ishin 1200 të tillë. Në total për këtë vit, 11.000 emigrantë kaluan detin nga Turqia për të mbërritur në Greqi. Në intervistën për mediat gjermane, kreu i Frontex shton se në këto shtete ku kalojnë emigrantët të cilët vinë nga vendet me konflikte, si Siria, Iraku apo disa shtete të Afrikës, mund të vendosen mesatarisht 1500 roje bregdetare për vitin 2018, çka përbën 5 fish në shifrës që rezultonte në vitin 2015. Sipas tij, Komisioni i Bashkimit Evropian ka propozuar që Frontex të ndërtojë një trup prej 10.000 rojesh kufitare deri në vitin 2027. Ndërkohë, policia shqiptare ka ndaluar 5 refugjat vetëm gjatë 24 orëve të fundit në pikat kufitare të vendit. Në Tiranë është ndaluar shtetasi me inicialet BG, 44 vjeç banues në Irak, i cili ka hyrë ilegalisht nga kufiri pranë Kakavijës. Pas ndalimit është dërguar në qendrën e refugjatëve dhe azil kërkuesve në Babru. Po kështu, në policinë e Tiranës janë ndaluar dhe 3 shtetas të tjerë të moshave 18, 20 dhe 26 vjeç nga Siria, të cilët kanë hyrë ilegalisht në Shqipëri nga kufiri në afërsi të Kakavijës. Edhe këta persona janë dërguar në qendrën e stehimit në periferi të Tiranës. Ndërkohë, shërbimet e përbashkëta të kufirit shqiptaro-malezes në Murriçan kapën shtetasin me inicialet YD, 28 vjeç, nga Siria, i cili kërkoi azil dhe u dërguar gjithashtu në qendrën e strehimit në Babru. Kosova tashmë ka nisur procedurat e shqyrtimit të kërkesës së Albert Veliut, i njohur ndryshe edhe si dëshmitari X, për azil politik në Prishtinë. Ministri i Brendshëm kosovar Bejtush Gashi konfirmoi kërkesën e bërë nga ana e 51 vjeçarit, ndërkohë theksoi se vendimi do të jetë i bazuar në konventat ndërkombëtare. I shoqëruar edhe nga ambasadori shqiptar në Kosovë, Gashi inspektoi pikat kufitare mes të dyja vendeve. Autoritetet kosovare po kryejnë të gjitha procedurat për kërkesën për azil politik të Albert Veliut, të ashtë quajtur i dëshmitari X në një video përgjim të publikuar nga Partia Demokratike. Ministri i Punëve të Brendshme të Kosovës, Bejtush Gashi, gjatë një inspektimi në pikat kufitare me Shqipërinë, konfirmoi zyrtarisht kërkesën e Veliut për azil politik në Prishtinë, ndërsa theksoi se vendimi do të merret në zbatim të plotë të konventave ndërkombëtare. Ndiqen gjitha procedurat, Kosova është e obliguar që të respektojë Konventin Evropian e Drejtave të Njerëzit, si dhe aktet që lidhen me këtë konvent dhe janë të kryer gjitha procedurat që
që shteti i Kosovës është i obligum t'i kryejë. Veliu kërkoi azil politik në Kosovë pasi ishte ndaluar në 28 maj nga policia e Kosovës, ku kishte hyrë në mënyrë ilegale së bashku me të birin. 51 vjeçari u shfaq fillimisht në një video përgjim të publikuar nga Partia Demokratike, përmes të cilit pretendohet se provohet lidhja e vëllait të ministrit të Brendshëm Fatmir Xhafaj me trafikun e drogës. Disa ditë më pas, Veliu doli në një intervistë të regjistruar brenda Partisë Demokratike, ku përforcoi akuzat ndaj vëllait të ministrit të Brendshëm. Ai u largua nga Shqipëria pasi ishte marrë në pyetje nga Prokuroria e Krimeve të Rënda, e cila ka nisur një hetim për rastin. Qeveria shqiptare është duke finalizuar skemën e re të tarifimit të banorëve dhe përdoruesve të rrugës së Kombit. Tarifat e reja të cilat do të aplikohen pritet të prezantohen nga vetë kryeministri gjatë javës së ardhshme. Mësohet se për banorët e zonës do të ketë një tarif të reduktuar, por për kreun e Bashkisë së Kukësit kjo zgjidhje është e papranueshme. I kontaktuar nga Ora News, Bashkim Shehu shprehet se nuk janë pjesë e negociatave dhe kërkojnë që tarifa për banorët e zonës të jetë me patjetër zero. Qeveria shqiptare duket se ka arritur një marrëveshje me koncesionari në lidhje me tarifat që do të aplikohen në rrugën e Kombit për banorët e zonës dhe përdoruesit e tjerë. Skema e re e tarifimit sipas burimeve është drejt finalizimit dhe mund të bëhet publike javën e ardhshme nga kryeministri Edi Rama, edhe pse ende nuk ka shifra konkrete përfundimtare. Banorët lokal pritet të jenë kategoria që do të përfitojnë ulje të tarifës, e cila do të mbulohet më pas nga buxheti i shtetit. I kontaktuar me telefon nga televizioni Ora News, kreu i Bashkisë Kukës Bashkim Shehu deklaroi se nuk di ende asgjë në lidhje me negociatat, pasi nuk kanë qenë pjesë e bisedimeve dhe nuk u është marrë mendim. Shehu thekson se kërkesa e Bashkisë Kukës është e pandryshueshme, pra që për banorët e zonës tarifa të jetë zero. Aktualisht në terminalin e dëmtuar në rrugën e Kombit vijojnë punimet për ringritjen e sporteleve të pagesës, të cilat pritet të përfundojnë së shpejti. Tarifa e rrugës së Kombit u pezullua pas protestës që u zhvillua 2 muaj më parë, ku pothuajse u shkatërrua e gjithë pika e mbledhjes së taksës. Aktualisht kalimi në rrugën e Kombit bëhet pa pagesë, ndërsa është konstatuar një rritje e fluksit të automjeteve dhe udhëtarëve, duke qenë se është periudhë vere dhe ka shumë pushues që vijnë nga Kosova. Tarifat e vendosura për këtë rrugë janë 2.5 euro për motorët, 5 euro për veturat, 11.2 euro për autobusët dhe kamionçinat, e deri në 22.5 euro për kamionët e rëndë. Sipas qeverisë dhe koncesionarit, këto tarifa janë të domosdoshme për të mirëmbajtur këtë segment rrugor. Kryeministri Edi Rama nga qyteti i Elbasanit lajmëroi se 1567 vende të lira pune në këtë qytet, si dhe i bëri thirrje të rinjve të vazhdojnë shkollën profesionale pasi puna është e garantuar. Kryeministri zhvilloi edhe një seancë llogaridhënie me banorët e Cërrikut, ku kërkoi të shprehin ankesat e tyre në portalin e bashkëqeverisjes. Dhe më pas në drekën me fermerët organizuar në Belsh, Rama tha se prodhimet duhet të bashkohen që do gjendet edhe tregu i shitjes. Në panairin e punës në qytetin e Elbasanit, kryeministri Edi Rama njoftoi se vetëm në këtë qytet janë aktualisht mbi 1500 vende të lira pune. Kryeministri u bëri thirrje të rinjve të vazhdojnë shkollën profesionale, pasi e kanë punën e garantuar. 1567 vende të lira pune janë vetëm këtu, sot, që flasim. Dhe dua po ashtu të nënvizoj se në Elbasan ne kemi disa shkolla të arsimit profesional që janë vërtet për tu marrë shembull. Unë pata mundësinë të takoj disa nga të rinjt dhe janë të gjithë vajza dhe djem me punë të garantuar nesër. Më pas Rama vazhdoi me turin e llogaridhënies në Cërik, ku u tha qytetarëve se për çdo problem që kanë, të shkruajnë në portalin shqipëria.duan.al dhe ministri i përkatës do të zgjidhë problemin. Ti fut mik direkt ministrin dhe ministri nuk është si miku që fut që s'ta ka për borç të ta japi përgjigje në fund, po thotë unë e bëra ti me mbosmuda, po duhet të ta zgjidhi dhe e zgjidh. Rama shpjegoi edhe pse u detyrua të përdorte skemën e TVSH-s për biznesin e vogël. Të gjithë ata të cilët sot deklarojnë xhiro 70-80 milion gënjejnë. E pranojnë vetë jashtë kamerave që gënjejnë, dhe kjo është dhe arsyeja pse patën një reagim agresiv ndaj vendosjes skemës të TVSH-s, ama ne kuptojmë shumë mirë edhe stresin. Dhe për këtë arsye do të arrisim pragun në 140 milion dhe deri në 140 milion tatim fitimi do jetë vetëm 5%.
Më pas në një drek me fermerët e zonës së Belqit, Rama u kërkoi atyre të bëhen bashkë në mënyrë që prodhimet e tyre të shkojnë në pikën e grumbullimit dhe të garantohet shitja. Bashkohen disa fermerë që kanë interes për pikën e grumbullimit, me bashkim, bëjnë projektit, aplikojnë dhe pastaj me fondin e garancisë marrin një kredi me interesa shumë të ulta që e shlyen në vite. Gjithashtu kryeministri siguroi që nëse emigrantët vinë dhe investojnë kursimet e tyre në agroturizëm, fitimi është i garantuar shumë më shumë se sa fitojnë në vendet ku kanë emigruar. Por qëndrimi i kryeministrit Edi Rama në qarkun e Elbasanit u shoqërua me protesta nga mbështetësit e Partisë Demokratike, ku nuk munguan as momentet e tensionit, por edhe akuzat politike. Demokratët denoncuan se policia tentoi t'u largoj pankartat ku kreu i qeverisë cilësohej si pasha i drogës. Por deputetin demokrat Boçi, protesta ishte më e pakta që meritonte kryeministri Edi Rama, por për socialistin Tauland Balla, tubimi tregon se PD është ndruar në një shoqat në drejtimin e Lulzim Bashës. Mbështetësit e Partisë Demokratike e shoqëruan me protesta qëndrimin e kryeministrit Edi Rama në qarkun e Elbasanit, ku nuk munguan as momentet e tensionit. Në qytetin e Elbasanit, ku kryeministri mori pjesë në panajirin e punës, demokratët denoncuan se forcat e policisë së shtetit ndërhyn për të marrë pankartat ku kreu i qeverisë cilësohej si pasha i drogës. Kjo solli përplasje mes kryetarit të PD-s në Elbasan, Aurel Bylykbashi, dhe mbështetësve të PD-s me nën drejtorin e policisë Blerim Berbati, që ishte në krye të detyrës. Siç tregojnë edhe këto pamje, për të shmangur për shkallëzimin, ndërhyn edhe forcat shqiponja. Por mes tensionit pati edhe një moment interesant kur një besimtar musliman ndërhyri, ndërsa një agent i gardës tenton t'i marrë një pankart të rinjve të PD-s. Ai kërkon punonjësit të gardës t'i lërë qytetarët të protestojnë, ndërsa i kujtojnë se paguhet me taksat e tyre. Ne shprehje, kjo është demokracia. Mos u bëj mercenar. Me protest, kryeministri Rama u prit edhe në Cërrik, ku qëndroi në kuadër të turit të llogaridhënies. Pas protestave, deputeti demokrat Luciano Boçi e tha se Rama e meriton këtë sjellje, ndërsa e cilësoi cinike hapjen e një panajiri pune në Elbasan, qytetin me numrin më të lartë të papunëve. Rama nuk mund ta meritoj dhe pritje normale në Elbasan, ka 5 vite që gënjen për rrugën Tiranë-Elbasan. I ka ndërtuar Elbasanit dhe Cërrikut dhe teritorit e Elbasanit një nga inceneratorët më vdekje plurës. Për protestat reagoi kryetari i grupit kuvendor të Partisë Socialiste Tauland Balla. Ndërkohë, në 70 vjetorin e Kushtetutës dhe Republikës Italiane, ambasada italiane në Tiranë në këto momente po organizon një pritje. Ne do ta ndjekim bashkë këto momente fjalën e ambasadorit Kutilio. Che hanno sponsorizzato questa festa, anche esponendo davanti al giardino alcune delle icone del Made in Italy. Ringrazio l'Agenzia per la Cooperazione Italiana che ha allestito le opere dell'allestimento Porte del Domani. Italiane, duke ekspozuar siç tha ai disa ikona të prodhimtarisë të cilat janë pikërisht Made in Italy. Faleminderime ka pasur edhe për Agjencinë për Bashkëpunim, e cila ekspozon veprat e aktivitetit dyert të së nesërmes. In diversi paesi le istituzioni democratiche sembrano attraversare un momento complicato e di riflesso anche l'Unione Europea conosce una fase difficile. Il suo potere di attrazione è forse appannato, ma essa rimane il modello di pace e di prosperità da difendere e da rafforzare. Celebrazioni come quella odierna istituzioni demokratike diku sigurisht janë në vështirësi për të përballur me situata të ndërlikuara, por rrjedhoi po kalon një fazë vështirë edhe Bashkimi Evropian. Fuqia e tij të rrezë mund të jetë venitur, por mbetet sërish një model paqe dhe begatie i cili duhet mbrojtur, por edhe përforcuar, tha ambasadori Kutilio. Kështu, kremtimi si ky i sotmi, sipas tij, do të jenë një mundësi e dobishme për një reflektim të qetë dhe të thellë mbi vlerat themeltare të demokracive tona, por edhe për mënyrën se si duhet i ruajmë ato, ndose kohët kanë ndryshuar thellësisht kur e krahasojmë këtë me 70 vite më parë. Dei progressi compiuti e l'incoraggiamento più efficace a continuare e rafforzare. Do të ishte një vlerësim konkret i progresit të bërë, por edhe inkurajim më efikas për të vazhduar dhe për të përmirësuar edhe më tej reformat në vend. Cittadini e istituzioni
Shpresoj se të gjithë në Shqipëri, tha ambasadori Kutilio, qytetarë dhe institucione do të angazhohen për te përkatësive politike për ta ndjekur këtë rrugtim. Megjithatë, cilat do qofshin zhvillimet në ditët, por edhe muajt e ardhshëm, në Itali dhe në Shqipëri, unë kam një bindje, se miqësia dhe bashkëpunimi ynë do të vazhdojnë të rriten, por edhe të forcohen. Straordinario esempio con il concerto di Ermal Meta a Piazza Skanderbeg. A questa amicizia, signor Presidente, dhe për këtë miqësi, zoti President, të dashur miq, desidero quindi fare un brindisi dëshiroj të ngrej një dolli me urimet më të sinqerta për paqe dhe për begati për të gjithë. Grazie. Kemi parë këto pamjen të cilat vinë nga pritja e drejt për drejt e cila në këto momente po zhvillohet në ambasadën italiane në Tiranë, pikërisht në kuadër të 70 vjetorit të themelimit të Republikës, por edhe kushtetues italiane. Kemi ndjekur dhe fjalën e ambasadorit Kutilio dhe simbolikën e një urimi mes tij dhe presidentit Meta në këtë ditë të rëndësishme për Italinë, por edhe për miqësinë italo-shqiptare. Ne rikthehemi të tjera informacioneve nga vendi. Një shqiptar është arrestuar këtë të premte në Italinë fqinje dhe kjo për trafik droge. Sipas policisë italiane, 33 vjeçari me inicialet e emrit AV dispononte një restorant pizzeri dhe njëkohësisht bënte dhe trafikun e kokainës. Në banesë ati u gjetën rreth 2 kg kokainë dhe 60.000 euro kesh poshtë dyshekut. Policia italiane e Maceratas ka vënë në pranga një 33 vjeçar shqiptar me inicialet AV 33 vjeç, i cili akuzohet për trafik droge të tipit kokainë. Në banesën e 33 vjeçarit shqiptar, i cili dispononte një restorant pizzeri, u sekuestruan 1.7 kg kokainë dhe 60.000 euro kesh të fshehura në dyshek. Policia italiane bën me dije se burri është shfaqur nervoz kur ka parë polici në derën e shtëpisë së tij, por kanë qenë 200 që kanë zbuluar sasinë e kokainës në depo. Në konferencën për shtyp, komandanti i policisë Antonio Pignataro informoi se dyshimet për të vënë nën kontroll shqiptarin lindën pas regjistrimit të lëvizjeve të shumta dhe të dyshimta të personave në banesën e tij, si dhe cilësisë së lartë të jetës që ai bënte. Shqiptari zotëronte makina të kushtueshme tip Audi A4. Hetimet verifikuan se shqiptari AV ishte i përfshirë në trafik droge, ka deklaruar komandanti i policisë së Maceratës. Ndaj 33 vjeçarit shqiptar është ekzekutuar urdhri i arrestimit pranë burgut Montacuto të Anconës. Ndërkohë, moneda europiane ka arritur një rekord të ri përballë lekut shqiptar. Sipas kursit zyrtar të Bankës së Shqipërisë, 1 euro është këmbyer ditën e sotme me 125.4 lek. Vlerësimi i euros përballë lekut ka arritur të njëjtën vlerë me cilën këmbej në vitin 2009, i cila ishte edhe periudha e krizës ekonomike. Nga ana tjetër, ekspertët parashikojnë zhvlerësim të mëtejmë të euros edhe gjatë muajve të ardhshëm. Euro arrin një zhvlerësim rekord përballë lekut shqiptar. Sipas kursit zyrtar të këmbimit, 1 euro po shkëmbehet aktualisht me 125.4 lek, ndërsa pritshmëritë janë për një ulje të mëtejshme gjatë muajve të verës. Ekspertët parashikojnë një forcim të monedës europiane vetëm pas tetorit, por edhe kjo nuk do të jetë shumë e ndjeshme. Ky zhvlerësim i euro sipas historikut të Bankës së Shqipërisë është regjistruar për herë të fundit gjatë vitit 2009, periudhë kur shumë vende të botës u përfshin nga kriza ekonomike. Ndërkohë që prej fillimit të këtij viti, moneda europiane ka humbur vazhdimisht pikë kundrejt lekut. Nga janari deri në muajin maj, moneda europiane ka humbur 7 pikë, duke zbritur nga 134 lek në 127. 1 euro e ulët është pozitive për ata qytetarë që kanë kredi në euro, pasi tashmë do të paguajnë më pak para për këstet mujore. Gjithashtu në këtë situatë përfitojnë edhe ata qytetarë që duan të udhëtojnë jashtë vendit, pasi paketat turistike do të jenë më të lira. Por për te i kësaj, një monedhe europiane e dobët do të thotë më pak fitime për eksportet shqiptare, një shqetësim ky ngritur zyrtarisht edhe nga grupet e interesit. Pavarësisht shqetësimit, qeveria dhe Banka e Shqipërisë kanë deklaruar se nuk do të ndërhyjnë në treg, duke konsideruar këtë zhvlerësim të euros e rezultat të kërkesë ofertës.
Edhe dollari amerikan ka pësuar një ulje kundrejt lekut shqiptar dhe aktualisht $1, po këmbet me 107 lek. Kosova dhe Mali i Zi mund të rinegociojnë marrëveshjen e demarkacionit, ndërsa kryeministri Ramush Haradinaj ka dërguar një shkresë zyrtare në Podgoricë ku kërkon të rishikohet akordi për të gjetur gabime të mundshme. Kërkesa e Haradinajt është e bazuar në aneks marrëveshjen e arritur me krerët e dy shteteve, ndërsa pritet edhe përgjigjja zyrtare e Malit të Zi. Kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj ka kërkuar qeverisë së Malit të Zi që të nisë procesi për korrigjimin e marrëveshjes së demarkacionit në bazë të një akordi të arritur më pas mes presidentëve nga të dyja vendet. Shefi ekzekutivit kosovar nënvizoi se ka dërguar një shkresë zyrtare në Podgoricë duke ndjekur anën procedurale. Kam bërë një kërkesë për marrëveshjen e demarkacionit në cilën përfshihet marrëveshja e dy presidentëve dhe raporti i Komisionit Shtetëror. Këto letra për procedura të tilla janë zakonisht standarde, por kam kërkuar nga qeveria e Malit të Zi që të nisim me procedurat e rishikimit të demarkacionit, është shprehur Haradinaj. Çështja e përcaktimit të vijës kufitare ishte konsideruar vazhdimisht si një pikë kyçe për avancimin e mëtejshëm të Kosovës në procesin e liberalizimit të vizave. Akordi u ratifikua pas një debati afro 3 vjeçar, duke shtuar një aneks marrëveshje, e cila lejon mundësinë për të bërë ndryshime në rast se harta e miratuar do të rezultojë me gabime. Megjithatë, mbetet të shihet se cila do të jetë përgjigjja e Malit të Zi pas kërkesës së paraqitur nga kryeministri Haradinaj. Kreu i Forza Italia, Silvio Berlusconi, është shprehur në mënyrë të hapur kundër qeverisë së re në Itali. Ai e ka cilësuar koalicionin si një formulë politike kontradiktore, e cila nuk është votuar nga qytetarët italian dhe që mban lart flamurin e populizmit. Në ditën kombëtare të 72 vjetorit të formimit të Republikës Italiane, kryeministri i sapo zgjedhur Giuseppe Conte ka bërë daljen e tij të parë publike në krah të presidentit Sergio Mattarella. 2 qershori është festa e të gjithëve, urime të gjithëve, ishin fjalët e tij para gazetarëve si kreu i ekzekutivit italian. Në këtë ditë nuk kanë munguar dhe reagimet politike ndaj qeverisë së sapo formuar, pesyje dhe lidhja. Në një mesazh drejtuar popullit italian, lideri i koalicionit të qendrës së djathtë dhe i partisë Forza Italia, Silvio Berlusconi, ka akuzuar qeverinë e re si një formulë politike e pashembullt dhe kontradiktore, e pazgjedhur nga vota e italianëve e me një program me vlera që shpalosin flamurin e populizmit. Sipas ish kryeministrit Berlusconi, Forza Italia do të votojë kundër votbesimit ndaj qeverisë Conte dhe do të jetë në opozitë të fortë që do të kundërshtojë çdo akt të saj që vendos në rrezik të ardhurat publike, punën, kursimet e italianëve dhe rolin ndërkombëtar të Italisë. Berlusconi i bën thirrje italianëve të zgjedhin o qeverinë e re ose Forza Italian e koalicionin e qendrës së djathtë. Alternativa jonë është Italia që punon, Italia e personave të aftë, e shtetit që vihet në dispozicion të qytetarëve, e italianëve që kërkojnë të eliminojnë procesionin fiskal, burokratik dhe gjyqësor. Në lidhje me raportin që ekzekutivi i ri do të mbajë në të ardhmen ndaj Bashkimit Evropian, Berlusconi shprehet se forca politike që ai përfaqëson ka një qëndrim të qartë. Forza Italia është pro Bashkimit Evropian i cili pas 2 luftrave botërore, për 70 vite rresht, ka garantuar paqen në Europë, lëvizjen e lirë të sipërmarrjes kapitalit dhe lëvizjen e lirë të njerëzve. Por ne jemi të vetëdijshëm se Europa duhet të ndryshojë duke u nisur nga bazat e saj. Nga ana tjetër, SBA ka akuzuar Kinën për veprimet e saj në detin e Jugut, duke nënvizuar se vendosja e raketave në këtë zonë ujore ka për qëllim të intimidojë shtetet qinje. Nga Singapori, sekretari i mbrojtjes James Mattis u shpreh se amerikanët kërkojnë një qasje konstruktive me Pekimin, por shtoi se Washingtoni nuk do të ngurojë të kundërpërgjigjet në rast se ka një qasje provokative. Nga një vizit në Singapur ku është diskutuar mbi rëndësinë e stabilitetit rajonal, sekretari amerikan i mbrojtjes James Mattis ka kritikuar Pekinin zyrtar për vendosjen e raketave në detin e Jugut, duke u shprehur se këto lëvizje nuk kanë për qëllim ruajtjen e paqes, por synojnë që të intimidojnë vendet fqinje të Kinës, të cilat kanë gjithashtu pretendime territoriale në këtë hapësirë. Mattis u shpreh se nga informacionet që disponon Pentagoni, ushtria kineze ka pozicionuar raketa Tokajer, raketa kundër anijeve, si dhe një sër pajisjesh të tjera të cilat shkojnë përtej synimeve vetëmbrojtëse. Sekretari amerikan i mbrojtjes shkoi edhe më tej kur u shpreh se administrata Trump kërkon një raport konstruktiv me Kinën, por Washingtoni nuk do të hezitojë të veprojë në rast se përballet me qasje provokative që cënojnë qëndrueshmërinë rajonale.
Madje s'ka folur edhe për situatën në Gadishullin Korean, ku nënvizoi se Shtetet e Bashkuara nga negociatat me Penjanin do të synojnë denuklearizimin e plotë të Koresë së Veriut. Ai shtoi se amerikanët do të vijojnë të bashkëpunojnë me partnerët e tyre në lindjen e mesme për të siguruar gjithmonë paqen dhe stabilitetin. Vizita e sekretarit amerikan të mbrojtjes në Singapur vjen vetëm 10 ditë përpara takimit historik të planifikuar për të zhvilluar në këtë vend mes presidentit Trump dhe liderit Kim Jong-un. Pedro Sánchez ka bërë betimin si kryeministri i Spanjës, ndërsa shumica minimaliste që ai gëzon në parlament, sipas ekspertëve, vënë pikpyetje dhe qëndrueshmërinë e këtij kabineti. Ndërkaq analistët shprehen se edhe largimi i befasishëm i Rahoj mund të sjellë paqartësi politike në vendin me ekonominë e katërt më të madhe në Bashkimin Evropian. Socialisti Pedro Sánchez është betuar si kryeministri i Spanjës përballë mbretit Felipe një ditë pasi u katapultua në majën e ekzekutivit me humbjen e mocionit të mosbesimit nga ish kryeministri Mariano Rajoy. 46 vjeçari i cili njihet për pikpamjet e tij pro-europiane, nuk ka qenë asnjëherë pjesë e një qeverie, ndërsa do të drejtojë kabinetin e 7 që formohet në Spanjë që pas rivendosjes së demokracisë në fund të viteve 70. Sánchez vjen në pushtet me një shumicë jo shumë të qartë, që sipas ekspertëve nuk është e qëndrueshme. Partia Socialiste ka vetëm 84 ndenjse në parlamentin me 350 antar, dhe mocioni i mosbesimit kundrejt ish kryeministrit Rajoy u fitua fal mbështetjes së partisë së ekstremit të majt Podemos, si dhe disa partive të tjera më të vogla nacionaliste. Nisur nga këto rrethana, njohësit e politikës spanjolle shprehen se Sánchez do ta ketë vështirë të marrë vendime të rëndësishme dhe se çdo hap do të kërkojë negociata të gjera në koalicionin qeverisës. Ndërkaq edhe ndryshimi i menjëhershëm i pushtetit mund të sjellë pasoja negative. Disa analistë nuk përjashtojnë mundësinë që largimi i befasishëm i Rajoyt të sjellë paqartësi politike në ekonominë e katërt më të madhe të Bashkimit Evropian. Pavarësisht skepticizmit, kryeministri Sánchez është shprehur në fjalën e tij se synon ta dërgojë vendin të sigurt drejt zgjedhjeve të ardhshme parlamentare. Shënohet viktima e pare e këtij sezoni turistik në plazhet shqiptare. Një 22 vjeçar nga Peshkopia, banues në Tiranë, është mbytur në det tek gjiri i Lalzit mesditën e së shtunës. Dy shokët me cilën ai hyri për t'u larë dhe dëshmitarët e tjerë thanë se pushuesit ishin të vetmit të cilët i shkuar në ndihmë viktimës, pasi rojet bregdetare nuk janë vendosur ende. Ndërkohë, problematika e plazheve vazhdon edhe në zona të tjera të vendit, nga Vlora deri në Lezhë. Një 22 vjeçar është mbytur paraditën e të shtunës në plazhin e gjirit të Lalzit. Kjo ngjarje u shënua në ditët e para të sezonit të ri turistik, i cili me sa duket ka nisur me probleme jo vetëm në Durrës. Policia njoftoi se i riu Ervis Pahia nga Peshkopia, banues në Tiranë, ka hyrë në det me dy shokë të tij, por nuk ka dalë dot më. Dy shokët e viktimës kanë kërkuar ndihmë, por rojet bregdetare nuk ishin vendosur në zonë, ndërsa të vetmit që reaguan ishin pushuesit e tjerë, megjithse trupin e viktimës e nxori uji në breg. Ndërkohë në Vlorë, plazhi i vjetër dhe ai pranë shkollës së Marinës janë 2 nga 8 pikat më të ndotura të bregdetit të zonës, sipas një raporti të Drejtorisë së Shëndetit Publik dhe studimit të fundit të Agjencisë Europiane të Mjedisit. Më problematike situata është pranë plazhit të Marinës, ku ujërat e zeza derdhen në det, por pavarësisht këtij fakti nuk mungojnë as pushuesit. Plazhi i vjetër pas viteve 2000 ka njohur vetëm degradim. Ujërat e zeza që derdhen në det dhe papastërtia në breg është problemi kryesor edhe aty. Pushuesit janë të rrallë dhe më besnikët thonë se ka përmirësim, por jo në cilësinë e duhur. Ujët është pastruar, terreni beter, megjithëse. Pastërtia dhe hapësirat publike mbeten shqetësim edhe në Durrës, ku këtë të shtunë pushuesit nuk ishin të shumt. Kosovarët dhe maqedonasit besnik të plazheve të Durrësit nuk kishin ardhur për shkak të muajit të shenjtë të Ramazanit. Më thanë që është ujtë i pisë të nuk u futan ujë. Do të më tepër kujdes në drejtim të pastërtisë. Situata ishte ngjashme edhe në Shëngjin, ku janë vendosur turistët e parë për pushime të plota. Po kisha dëshiruar që të jetë më pastër pak, edhe më nivel se zakonisht kosovarët vinë këtu në Shëngjin se kanë edhe më afër. Ka çik probleme, ndoshta është fillimi i sezonit dhe tani po merren edhe me këtë menaxhimin e situatës. Ujërat e zeza janë shkaku kryesor i ndotjes së plazheve shqiptare, ndërsa prej të hënës pritet që në të gjithë zonën bregdetare të nisin kontrollet ndaj bizneseve që i derdhin ato në det pa i trajtuar.
Në prag të ndeshjes miqësore mes Shqipërisë dhe Ukrainës, trajneri italian Cristian Panucci ka dalë në një deklaratë për mediat duke nënvizuar që pret reagim në fushë nga ana e futbollistëve. Tekniku italian ka deklaruar se nuk do të përsëritet më humbja e shëmtuar që kombëtarja përjetoi me ndeshjen me Kosovën. Abbiamo parlato, ci siamo confrontati, credo che Natyrisht kemi folur, kemi biseduar shumë pas asaj ndeshje të shëmtuar që kemi bërë me Kosovën. Jam i bindur, lojtarët kanë punuar, djemtë janë përpjekur dhe kanë gjithë dëshirën e mjaftueshme për të nxjerrë gjithçka kanë dhe për të bërë një paraqitje shumë dinjitoze në ditën e nesërme me Ukrainën. Sono convinto, conoscendoli, che domani tireranno fuori l'orgoglio e la voglia di fare bene, però capita di avere dei blackout, la squadra l'ha avuta totale. Natyrisht nuk kemi të bëjmë me ndeshje të vështira apo ndeshje të thjeshta, ndodh në takimet e futbollit që të ketë dhe një blackout dhe këtë kanë përjetuar edhe lojtarët e mi. Natyrisht nuk ishin ato lojtarë që unë njoh dhe i takon atyre tashmë që të bëjnë reagimin e tyre të menjëhershëm në ndeshjen e nesërme. Fare una partita seria domani. Ne parleremo dopo la partita. Natyrisht do të flasim pas ndeshjes për atë se çfarë do të më ndodh nesër, por jam i bindur që do të bëjmë ndeshje shumë të mirë nesër dhe nuk do të ndodh më asnjëherë ajo që ndeshja që zhvillua me Kosovën. Non verrà ripetuta.